Jemi sërish të bashku shikues nderuar, do të flasim tani për ekonomin, për të bërë një përmbledhje kështu të ekonomisë gjatë këtij viti, por dhe cilat janë pritshmëritë për vitin e ardhshëm. Me mua në studio është gazetarin Fatos Çoçoli. Fatos, mirë se erdhe. Mirë se vjen. Sigurisht edhe nëpërmjet të grafikës do ta bëjmë edhe më të kuptueshme këtë diskutim së bashku. Si ka qenë rritja ekonomike, do të flasim për energjinë elektrike, të gjitha do t'i trajtojmë. Është sfida e sfidave kur i thon fjalës për këtë vit vështirë që po përfundojmë. Dhe në fakt po e mbylli me një rritje ekonomike, sikurse e shohim edhe nga grafika, me 3.6%. Normalisht për është kënaqshëm si nivel. Si konsiderohet? Nuk gjykoj se është shumë fort i kënaqshëm për bazën e vogël të ekonomisë sonë, sidomos në nivel të vlerës së shtuar. Bruno, unë mendoj se mbi 4 ose 5% do të ishin shifra që mund të përktheheshin në dhjetra mijëra vende të reja pune. Kështu që gjykoj se është një rritje ekonomike për të mbajtur disa tregues kryesor të ekonomisë sonë në balancë peshë, por në barës peshim pra, por nuk është e mjaftueshme. Çfarë ka ndikuar? Mund të themi lufta, pandemia? Ka ndikuar lufta. Do të ta flasim me shumë sinqeritet, po të mos kishte ndodhur agresioni i Putin mbi Ukrainën, ndoshta do të kishim një shifër të paktën 4.5 ose 4.6 mbi 1% të rritje. Dhe fakti që inflacioni i fort na goditi dhe neve, inflacioni i rritur, pra mesatarja e çmimeve në treg, sidomos çmimeve të ushqimeve, por edhe çmimeve të karburantëve, ne dim gjithë ato problematika që patëm pas 24 shkurtit momenti i agresionit të Putin mbi Ukrainën, kështu që gjykoj se është një rritje e kushtëzuar pikërisht nga ky agresion, siç ndodhi edhe në gjithë ato. Megjithatë 2023 ka një rritje akoma më të vogël. Është rritje e vogël. FMN-ja parashikon 2.4%. Pse ndodhi tillë? Sepse do vazhdojmë të kemi inflacion shumë të lartë. Inflacioni e gryen rritjen ekonomike, të gryen çmimi i lartë gjithnjë vlerën e paras që ti ke në xhep. Pavarësisht se mund të kesh një thuash indeksim të pagës që merr apo të pensionit me nivelin mesatar të inflacionit. Po sërish do kemi më pak konsum dhe kjo është arsye pse pritshmëritë janë shumë të ulta. Gjykoj se ndoshta po të kemi një si thuash periudhë hidrike të mirë në 6 muajt e parë të vitit të ardhshëm. Bruna, mund ta kemi edhe rritjen deri në 2.6-2.7%. Te grafika tjetër flasim për sfida e sfidave të këtij viti ka qenë kriza e energjisë elektrike. E kemi kaluar më të vështirën Fatos apo s'kemi parë gjë akoma? Falenderoj për këtë pyetje. Realisht njerëzit janë të situash në sikletë se mendojnë mos do vendoset fashën në janar apo në shkurt, por gjykoj se për ne, për mënyrën se si funksionon ekonomia jonë, sidomos prodhimi i energjisë elektrike nga hidrocentralet, brunë neve kishim muajt më kritik tetorin në ndori, edhe deri diku dhjetori. Dhe në tetor nuk kujtohet ishte pikërisht ai momenti kur qeveria tha po do e vendos fashën, sepse çmimi i energjisë elektrike i importuar ishte i çmendur, pra ishte në nivele 450 deri në 500 euro mesatarisht për megavator. Ul për fat, edhe tani që flasim është një çmim deri diku jo i arsyeshëm, është sërish 2.5 herë më i madh se sa çka qenë përpara krizës, përpara sulmit mbi Ukrainë. Por megjithatë prap është diku deri në 220-230 euro për megavator. Kështu që gjykoj se më të madhen, më problematike neve e kaluam në tretorën. Gjithsesi, Fatos, menaxhimi që ka bërë qeveria sektorit energjetik mund të konsiderohet një dështim apo një sukses? Këtu janë shumë, si thuash, oreksi qoftë edhe partijak që flasin shumë, duke na dhënë më shumë. Nuk flasim politikisht tani. Tani ne flasim si realisht si dy qytetar, unë jam ekonomist. Edhe si njohës i fushës, si ekonomist. Dhe shikoj mënyrën se si e kanë menaxhuar, sidomos pas tetorit të vitit të kaluar. Gjykoj se ka qenë një menaxhimi përgjeshëm, sidomos mbi atë që është hambari i energjisë sonë, i prodhimit tonë vendas të energjisë elektrike, që është liqeni i Fierzës. Kalojmë te grafika tjetër. Tu kemi praktikisht pra 3 herë më shumë ka qenë detyruar qeveria që të harxhoj para. Dhe ajo shifër që është vërtet për tu trembur është nga janari deri në shtator dhe tetor rreth 3 miliard euro më shumë se sa një vit më përpara vetëm për importet e energjisë elektrike. Pra, duhet kuptuar që skudi real mbrojtja ndaj qytetarëve ka ekzistuar në nivel të çmimit të 9.5 lek
për kilovatorë që e kemi patur të pandryshuar gjatë kësaj periudhe. Ishte për mendimin tim një kokëforci gati jo fort e arsyeshme, por qeveria i qëndroi dhe mendoj se e kaluam më të keqen. Megjithatë, shtatori dhe tetori, sidomos tetori, ka qenë një muaj shumë sfidues edhe në momentet kur u fol atyre për vendosjen e fashës. Në të rësi, kemi argjuar shumë. Do vazhdojmë të argjojmë, gjykoj se po, sepse janari dhe shkurti mendoj të jenë muajt më të ftohtë, ne do të na rritet shumë argjimi energjisë. Ka rrezik për vendosjen e fashës deri tani vetëm sa është paralajmëruar. Përmendet dhe fatmirësisht nuk është aplikuar. E para, nëse do kemi shira që do të duket sigur sërish do jetë një muaj me shira janari dhe dhe shkurti, nuk do kemi fashë. Në rast se çmimi i energjisë elektrike në bursat ndërkombëtare, referenca është bursa e Budapestit, që kemi bursën më të afërt brun, nuk do të shkojmë për te 400 eurove, dhe duket sigur po lundron këtë 220, 230, 240 euro, që është një çmim që neve mund të mos na detyrojë të vendosim fashë. Këto janë dy faktorët kryesorë, çmimi i importit, që mund të jemi detyruar të importojmë, dhe çmimi, le themi, niveli i fierzës. Fierza është treguesi pasqyra ku ne duhet të shikojmë veten dhe të matemi në rast se realisht do na vendoset fasha për janarin dhe për shkurtin. Gjykoj me sa janë gjasa deri tashi që më shumë ke 60% është që nuk do kemi fash. Kemi kaluar kështu tek paketat e ndihmës sociale, gjatë këtij viti kemi patur dy paketa të rezistencës sociale fatos. A na mjaftuan dhe këtu kemi dhe një krahasim të paketave që ka ofruar qeveria shqiptare me qeveritë e rajonit. Që falenderojmë se gjithnjë është shumë si thua i pranishëm. Dhe është më mirë tu referohemi organizmave të huaja, sepse po të referohemi këtyre shqiptarëve. Po të themi që janë shifrat e stad. Po të themi që janë shifrat në OJF-të tonë, më njëherë do na thonë që shikoj se kurse jashtë të huajt janë më të ftohtë pak. Por gjykojmë se kanë kapacitete të tilla që në radhë parë nuk kanë asnjë tendencë partijake apo politike për të interpretuar dhe pastaj keq interpretuar. Atëherë, ku ndodhet Shqipëria me këto dy paketa? Mendoj se është këmban alarmi e mirëfillt, sepse neve kemi patur dy paketa në mars dhe në shtator të rezistencës sociale, ka qenë ky emër që i ka vënë qeveria paketave të ndihmës ndaj personave më në nevojë, por gjykoj që kanë qenë të pamjaftueshme. Edhe vet fakti që në nivel të prodhimit ton kombëtar, pra GDP-së, për produktit brendshëm bruto, ne jemi madje pak më pak edhe se sa vetë Kosova, që ka një buxhet të krahasueshëm me ne, edhe se sa Maqedonia e Veriut, gjithashtu e krahasueshme, dhe shumë fort më lartë është Malizi, i cili realisht ka patur paketa mendim të drejt për drejt të qytetarët. Pra thënë kështu, duke parë kështu fatos, Shqipëria, po të krahasojmë qeveria shqiptare me qeveritë e rajonit, nuk u ka dhënë mjaftueshëm qytetarëve të vet. Sepse këtu nuk futet paraja e skudit social që folëm. Pra, 107 euro në muaj që kemi marrë mesatarisht nga mbajtja e çmimit të energjisë elektrike në atë nivel të ulët. Ne ke parasysh, neve kemi dhe inflacion mujor në nivel të 7-8%. 8.1% ka qenë më i larti që e patëm në tetor. Kështu që inflacioni që ka për shembull Kosova ose Maqedonia e Veriut, vendet krahasueshme me ne, është në nivel 11-12%. Pse? Sepse ata e kanë prekur çmimin fundor të energjisë elektrike. Vendi jonë, qeveria jonë, gjykohet mos e prekte, dhe kjo është arsye pse nuk kemi një inflacion dyshifror. Për pjesën tjetër, pasaj të parave të dhëna drejt për së drejtë, kesh në duar, siç ka bërë qeveria e Kosovës, për shembull, ka dhënë nga 100 euro. Pa. Studentëve apo pensionistëve. Të njëjtën gjë ka bërë deri diku edhe Malizi në disa programe të kufizuara të këtij vendi apo Serbia. Pra, jemi ende që mundet të gjykoj që një paketë tretë i kemi, si thua, aq pak dhjam në kuptimin e parave suficient që kemi marrë për shkak të inflacionit, jo për ndonjë mirë administrim spektakular të ardhurat të buxhetit të shtetit, por megjithatë ajo reformë që ka nisur nuk duhet konsideruar pa suksesshme, është pikërisht fatura online, fiskalizimi që edhe biznesi e vlerëson që i ka ndihmuar. Flasim gjithnjë për biznesin serios të konsoliduar që dëshiron të paguaj pjesën që i takon për buxhetin e shtetit, detyrimet fiskale. Kështu që gjykoj se jemi ulët, mundësia është që në janar, më mirë në janar se sa në shkurë, sepse janë muajt e që harxojmë më shumë si familje dhe familje më në nevojë aty janë. Në të kujtohet në periudhën e pandemisë ishte një paketë që përfshiu gati 328.000 qytetarë.
pranë të familjeve me të ardhurat më të pakta dhe të familje që janë realisht në asistencë sociale tani që flasim. Është mirë që ajo paketë sërish tu ofrohet këtyre njerëzve në nevojë. Paketa e tretë do ta quajmë. Paketa e tretë e rezistencës. Por shpresojmë realisht që ta kemi vitin e ardhshëm. Po, mirë, atëherë është sigurisht që gjatë këtij viti Fatos nuk mund të mos përmendim se një projekt të madh, ambicioz, edhe portin i përfolur portin e Durrësit janë atemuar nga opozita se një afer korruptive, bëhet fjalë për këtë investim për gati 2.1 miliard euro, një projekt i alabar, pra bëhet fjalë për portin e Durrësit. Megjithëse ende nuk kemi parë gjë konkrete, janë shitur 110 apartamente. Si shpjegohet kjo, Fatos? Është shitje në që quhet në maket. Domethënë kanë parë maketin, sikur të ishte këtu pranë nesh edhe më një herë qytetarët kanë kanë fare merak njerëzit si në kësë kanë fare merak njerëzit për që i kanë hedhur paratë tyre për këto apartamente. Për të huaj do të thonë që i shtyn ai njerëz që ka ndërtuar një pjesë të mirë të dëgjon emrin Alabar, duke marr parasysh investitorë, po. Ky njeri i bën gjërat që mendon dhe projekton t'i bëj, edhe e kanë hedhur paran në këtë mënyrë. Gjykoj se është një augur i mirë për një projekt shumë të debatuar, siç e përmend edhe ti me të drejtë Bruna, shumë të përfolur për dy arsye. Së pari, në rast se realisht me gjithë burokracinë e vendimeve dhe të miratimeve që do dojë nisja konkrete e projektit, flitet nga marsi nga aprili i këtij i vitit të ardhshëm, do jenë ato tullat e para mbi objektet e para që do të ndërtohen. Gjykoj se do i bëj mirë vendit në tre situash. Përveç këtyre shifrave që kemi këtu, pra një kapital që po investohet realisht edhe aty ku është vetëm një projekt në ajër praktikisht, sepse është në maketë. Në radhë parë kemi patur shqiptarë nga Kosova dhe nga Maqedonia dhe është mirë që ky kapital të vi në Shqipëri, jo vetëm në formën e eurove që ata harxojnë gjatë periudhës pushimeve verore tek ne. Gjykoj e dyta që sa më shumë të filloj me ritme të forta ndërtimi, atje do të kemi në radhë parë vende të reja pune, edhe pse do jenë sezonale, brun, po nga ana tjetër, kapital i ri i investuar në ekonomi. Çdo kapital që të vjen këtu, të jesh e sigurt se vetëm mirë na bën. Nuk po e kemi trajtuar këtu sepse do kishim shumë të dhëna, do të kishim përmbytur realisht ata që na ndjekin brun, por neve për 10 muajt e parë të këtij viti kemi patur nivelin rekord të investimeve të huaj. Pse? Sepse u futën 10 miliona euro të shpimeve të Shpiragut, tek pjesa që ka hyrë Shelli, kompania e famshme ndërkombëtare që po bën kërkimet për naftë në Berat, pranë Beratit. Kështu që gjykoj se e kemi patur nivel më të lartë në këto 22 vitet e fundit, rreth 968 milion euro në vetëm në 10 muajt e parë të investimeve të huaj dhe do jenë më në rritje për shkak të projektit të Durrësit. Mirë, do të flasim pak edhe nutat e fundit të kësaj bisede së bashku edhe për euron. Fatos, si parashikohet euro, pra do të kemi në gjykimin tuaj, do të dobësohet akoma euro apo eksportuesit do të marrin frymë më lirisht? Unë mendoj se do jetë kjo e dyta, sepse kemi një situatë që e kemi parë, pak është ajo që përmendim shumë, tashmë e kemi parë një herë, në Qershon në të kujtojë të vitit 2018, kemi patur një moment ku qytetarëve dhe atyre që operonin, sidomos eksportuesve dhe si përmarësve në euro, u dinin eurot në duar, sepse aqe fort dhe beft ishte rënja e nivelit të euros të këmbimit në tregun ton. Këtu kemi sërish një rënje të nivelit të këmbimit në tregun ton, pak më shumë se sa që ka rënë euro në tregjet ndërkombëtare, por gjykoj se është edhe efekt i asaj që neve kemi me dhjetra mira qytetarë tanë që janë emigrantë që vinë për pushimet e fund vitit, dhe po të shikojmë, të shkojmë të kërkojmë, të pyesim çdo operator turistik, hotelet e Bregdetit janë të gjithë të pronotuar për periudhën e festave të Krishtlindjeve që është bërë praktikisht, është bërë një natë më përpara që tani që flasim, dhe për festën e fund vitit. Kështu që mendoj se kjo prurje e eurosh ka bërë që euro të vinë në këto nivele shumë të ulta. Kam idenë se dhe gjykoj se në fillim të janarit do të kemi një përmisim relativ të vogël, jo shumë të madh, por ama gjithë një tendenca nuk do të jetë në ullje të mëteshme. Për këtë, qytetarët duhet të jenë dhe diku të qetë, sepse nuk është momenti, kemi edhe një gardian të mirë që është banka jonë qendrore, ajo gjithë një ka ndërhyrë në momente kur qytetarët realisht e kanë ndjerë që kjo euro mund të bëjë dëm, kjo euro në nivele kaq të ulta,
ka qenë qershori i 2018-ës që ta përmenda, pas 4 vitesh praktikisht, pas 4 vitesh, sërish dim që Banka Jonë Qendrore ka nisur të ndryjë në treg për ta kushtëzuar sa do pak një nivel më të lartë të euros. Pra mendoj që është i mbrojtur mjaftueshëm ky tregu jonë i këmbimit, që euro të mos tepiset më poshtë në janar dhe në shkurt të vitit tash. Mirë, edhe diçka të fundit për rritjen ekonomike, si për ta përmbyllur këtë bisedë së bashku. 2.2% e parashikon Fondi Monetar Ndërkombëtar. Është një parashikim real si Fondi Monetar gjithnjë na ka mësuar edhe në vitet e mëparshme dhe si reflektohet kjo tek qytetari thjesht? Po, është një institucion si thua pak që nuk e thot gjithnjë atë optimizmin që normalisht institucione me interpretime dhe vlerësime të studimeve ekonomike e thon. Pra, është pak konservator i themi në natyrën e tij. Kështu që thot gjithnjë shifrën më të ulët të mundshme të rritjes. Ne e kemi patur edhe në vitet e kaluara. Për shkak që qeveritë të mos entuziazmohen. Të qëndrojnë me këmbën në tokë. Bën mirë sepse është si puna e atij mësuesit të rrep në atë stekën që në çdo moment ndonjë nxënësi të pabindur ditja tregoi që shikoj se ka disiplinë këtu. Dhe disiplina fiskale është ajo kryesorja që Fondi Monetar Ndërkombëtar, specialistët e tij shqetësohen dhe me të drejtë. Por për shembull ne kemi 8.5% që na kapën në 2021-shën. Fondi e kishte në nivel të 5.6%, pra 3% më pak. Me këtë nuk dua të them se do arrim 5.2% në nivel të rritjes për vitin e ardhshëm, por si ekonomist brenda vendit, nëse më lejon, gjykoj se ndoshta kemi një marsh, pra pak 3-4% që të shkojmë edhe ndoshta në 2.6-2.8%. Pastaj gjithçka do të vihet re se si do të eci brun ekonomia jonë në 6 muajt e parë. 6 muajt e parë janë ata më sfiduesit. Pse? Se do kemi inercinë negative të inflacionit të lartë, i cili sërish do të qëndrojë në nivele të larta në 6 muajt e parë, dhe në rast se e kapim veten dhe kapim periudhën më të mirë që kemi në ekonomi, që është periudha e turizmit masiv të verës, aty pastaj realisht 6 mujori dytë mund të kapi edhe 3%, po arim të mos kemi goditje shumë të forta me energjinë elektrike, që ende është një, si thua, dediku një rrezik më vete, dhe të mos kemi probleme me agravimin e situatës as që diskutohet në konfliktin ruso-ukrainës. Në qartë. Mirë, Vados, falenderoj shumë për gjitha informacionet për këtë përmbledhje të situatës ekonomike të vitit që po lëm pas.